Ditën e djeshme janë mbyllur ndeshjet e javës së 20 të Superligës së basketbollit të meshkujve e fundit për sezonin e rregullt. Kryendeshja ishte mes Tiranës dhe të UTS, që ka përfunduar me fitoren e djembe të detit me rezultatin 3-shifror 110 kundrejt 97 pikve. Një takim që u zhvilluan në Pallatin e Sportit Ramazan Njala. Kampionët në fuqi e nisën shumë mirë këtë ndeshje dhe me njerë u shkëputën 16 me 5 pik. Nga në tjetër, Tirana, pa shumë alternativa në stol, tentoj me 5 shën bazë të formacionit të mos lejon të aratisjen e të UTS në pik. Por, të reku i parë përfundoj me 15 pik avantajsh të djembe të detit, 35 me 20 pik. E njëta situat ishte edhe në periodën e dytë. Teuta e kontrolloi lojën duke thelluar avantajin dhe duke e fituar këtë fraksion 28 me 20 pik, duke shkuar në pushim me 23 pik e përsi me rezultatin 63 kundrejt 20 pikve. Në periodën e katërt u luajt me efikasitet të lartë në sulm nga të dyja skuadrat që shënuan se cila nga 30 pik. Me këtë sukses, kampionët në fuqi rimorën kreun, por duhet të luajnë gjithashtu dy ndeshje të prepambetura ndaj Kamzës më 27 prill dhe Vllaznisë më 30 prill para play-offit.